Pastaj në surën vazhdim ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun." Do të thonë thuaj, o ju mosbesimtar, o ju mohues, unë nuk e adhuroj atë që adhuroni ju. Kjo sura quhet Al-Kafirun, do të thonë surja mosbesimtarët ose mohuesit, dhe lidhet me surën paraprake sepse Allahu subhanahu wa taala ka përmendur një gjendje të mosbesimtarëve që e shajnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e ka urdhëruar që mos brengoset për ta, por ta adhuroj Allahun dhe ta veçoj adhurimin vetëm për Allahun. Edhe këtu ka përmendur, do thot, në vazhdim vjen distancimi nga mosbesimtarët dhe veçimi i adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Përndryshe shkaku për shpalljen e kësaj sureje është se Kurejshët i kanë ofruar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kanë ofruar që të kenë kompromis. Do të thonë, i kanë thënë një vit do ta ndjekësh ti fen ton, një vit ne ndjekim fen tënde. Edhe atëherë e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala këtë sure që thot thuaj o mohues, o ju mohues. La a'budu ma ta'budun. Do të thonë ata kanë kërkuar që një vit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam t'i adhuroj idhujt e tyre, pastaj vitin tjetër ata ta adhurojnë vetëm Allahun. Dhe e ka urdhëruar Allahu që të thot o mosbesimtar, o mohues, o kafir, la a'budu ma ta'budun. Do të thonë unë nuk e adhuroj atë që ju adhuroni. Pra asnjëherë nuk do t'i adhuroj idhujt të cilët ju adhuroni ose askënd që ju e adhuroni përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Wala antum aabiduna ma a'bud. Edhe ju nuk jeni adhurues të atij që unë e adhuroj. Pra ju nuk e adhuroni Allahun. Megjithse dihet që Kurejshët e kanë adhuruar Allahun. Do të thënë kanë adhuruar Allahun dhe i kanë bërë shirk Allahut. Si ka thënë Allahu: "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Do të thënë shumica e tyre besojnë Allahun, por vetëm duke i bërë shirk atij. Do thotë e kanë adhuruar Allahun dhe krahas Allahut kanë adhuruar të tjerë. Por këtu Allahu e ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që thotë ju nuk e adhuroni atë që unë e adhuroj. Dhe cili është kuptimi ose çka është domethënia? Do të thotë se adhurimi i Allahut është adhurim vetëm me tauhid, vetëm nëse është i veçantë për Allahun. Nëse është i përzier me shirk, atëherë ai nuk është adhurim i Allahut. Do të thonë njësoj si namazi pa avdes. Nëse njeriu e fal namazin me të gjitha shtyllat dhe leximin e Kuranit e kështu me radhë, rukun dhe sejdën dhe jep selam, por nuk ka avdes. Edhe ne i themi nuk i e falur, edhe pse ai i ka bërë lëvizje, do të thonë nuk e ka fal namazin. Edhe ata njerëz që thonë se adhurojnë Allahun dhe i luten tjetër kujt përveç Allahut, i themi ju nuk e adhuroni Allahun. Pra, wama antum aabiduna ma a'bud. Do të ju nuk jeni adhurues të atij që unë e adhuroj. Pastaj thot wala ana aabidum ma abadtum, dhe unë nuk jam adhurues i atyre që ju adhuroni, wala antum aabiduna ma a'bud. Dhe ju nuk jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Kjo përsëritje, do të thonë ka kuptim tjetër. Do të në fillim mohohet, si me thonë, bashkimi me mushrikt në të adhuruarin. Pra mushrikt adhurojnë të adhuruar të tjerë, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pasuesit e tij adhurojnë vetëm Allahun. Do të thonë i adhuruari pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është Allahu, të adhuruarit e mushrikëve janë do thotë të tjerë krahas Allahut. Pra këtu ju nuk e adhuroni, unë nuk e adhuroj atë që ju adhuroni dhe ju nuk e adhuroni atë që unë adhuroj, është mohim për do thotë çështjen e të adhuruarit. Kurse në dy ajetet vijuese është mohim për çështjen e adhurimit. Do të thënë adhurimi im nuk është si adhurimi juaj. Dhe adhurimi juaj ose ibadeti juaj nuk është si ibadeti im. Do thotë që janë të ndryshme, sepse adhurimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është me tauhid
dhe pastërti, dhe është sipas asaj që e ka shpallur Allahu subhanahu wa taala. Kurse adhurimi i mushrikëve ka qenë adhurim me shirk dhe gjithashtu ka qenë adhurim me neglizhencë. Do të thonë ata megjithse adhurojnë të tjerë, por nuk janë të kujdesshëm për të adhuruarit e tyre. Pra ndonjëherë i harrojnë, kurse adhurimi i besimtarit është që vazhdimisht është rob i Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kjo duhet të kuptohet në këto problemet që i kemi me shumë njerëz, nuk e kuptojnë veçimin e plot e adhurimit, vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Do të thonë që njeriu të jetë rob i përhershëm i Allahut në secilën çështje, të imët dhe të madhe. Gjithmonë e adhuron Allahun. Pra ky është adhurimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk është si adhurimi i mushrikëve që adhurojnë dikën tjetër, adhurojnë Allahun, adhurojnë veten, e harrojnë krejtësisht adhurimin. Do të thonë, pra në dy ajetet e para mohohet ngjashmëria me mushrikët në çështjen e të adhuruarit. Kurse në dy ajetet tjera vijuese mohohet ngjashmëria me mushrikët në çështjen e kujt? Adhurimit. Dhe në fund thot lekum dinukum waliya din. Do të thënë ju e keni fen tuaj, kurse unë e kam fen time. Kjo është distancim, do të thënë distancim prej dhe largim prej fesë së tyre. Pra feja juaj është krejtësisht tjetër, feja ime është krejtësisht tjetër. Edhe është pastrim i vetvetes prej adhurimit dhe fesë së tyre. Do thotë ju e keni fen tuaj, që është adhurim i kot dhe adhurim i të tjerëve, i krijesave, dhe jo i krijuesit subhanahu wa taala, kurse unë e kam fen time, që është adhurim i Allahut një, krijuesit të gjithësisë, Zotit të gjithçkaje.